përmend gruan, ti pa pikën e turpit, jo ja faj. Po ikën, tu edhe t'ja heqim giotinës nominimin, si ka mundësi që i bën burri gjithë atë për bjetesë, gjithë atë për bjetesë. Atë që ta ka thonë Artan Kola, duket po shtrun surrat ty, surrat ty. Çfarë ti po shtruti mue? Çka që me thonë, dhe atë që do me e marrë për gru nesër, me e marrë për gru nesër. Ah, jo, do të thonë ti shuaj atë se grua ime. Ushtrim, po, është. Ne ty po mburre se ke poshtruar mu gruan. Po, ma nuk diskot. Inshallah ta poshtron ai njeri atë gruan tate, ata në të jashtë që dhënë njeri si prajon. Inshallah. Ma që s'ka çfarë të bëjmë, janë armët e fundit. Ai don që unë të acarohem komplet dhe të bëj skandal, sepse fundi a fundit edhe unë kam gjak. Gjak. Inshallah ta poshtron, identik siç mendon ti që ke poshtru këtë. Ushtrim kështu. Inshallah. Me që se ti po thu kjo gruaja jote, inshallah të rafë mugën shpatullat e tuaja. Që më ofendon mua themi që kam krah dhe që detyrohem mund t'i bëj krahasimin atillë që ai vetë po e sjell të parë. Janina, Janina, hajde ja ki. Mu me se gjak s'ke. Ty dhe Brikenën, do t'ju degjeneroj totalisht. Grun tate tashme, grun tate tashme. Lena të qosh jashtë. Ajo nuk. Ja, po s'ta Unë do lejon ta atë poshtroj gruaja të jote dyve. arshme. Do ju Kujdes mos poshtroj të të dyve, do ju degjeneroj, do ju degjeneroj të dyve edhe grun tate tashme. Vetëm me rraf pas edhe me dalë me zarf zi, se s'kam çfarë të bëj. Po si i thu po ta poshtrojnë e njëra. Theve po ta poshtroj Ti për e jashtë. Ky e ka gruan jashtë, ti edhe kam gru, ta kesh mund, ta kesh Ah, do të thotë ti bëj krahasime ti. Kulli pisluqe ti. Fakti që ky nuk e ka gru, i jep pretekstin për ta sulmu një person si puna tanit ose mu, për gruan që kemi jashtë. Një gocë ka ndjenja, unë vikit i thovë llafën e fundit. Po Jo, s'ka ma shanse. jo. Kur të vdes unë, po Kur vdet ti ke vdekë valla. Kush është Brikena për ty? Qa Ajo Brikena? që nesër pasnesër mund të bëhet gruaja. Ja, mundet. Po pra, çfarë Mundet pra, mundet pra, mundet pra, mundet pra, jo greu. Ti ishim ma thosh. E mundet Se ti flet për gruan, Gru që e kam në shtëpi 30 vjet. Kur dikush prek familjen nga jashtë, i bie që unë shkoj për ta degjeneroj. Mateo ka thënë që e kam gru Brikenën tani live dhe i ka shajt grun tanit. Tani, a e ke burr ti Mateo? Ti burr me potencë. Jap llogari për Se Mateo. ky ka thënë e kam gru. A ke burr a qa? Apo e ke vetëm për lojë se t'intereson? E din Brikenën që nuk e ka burr. E ka vetëm thjesht një lev për të rregulluar makinën e vet. A mund të bëj pyetje Mateon e ke burr? Merr letë Mateo për Jo, jo. Ky Ale e burri turpshëm. Inshallah ta poshtrojnë grun për jashtë. A se qerof debil. Se është duke bë Ja, ja shani që të banja, ignorant. Është njeriu më i piset në moshën e vet që është këtu ku është. Çdo ti që i thu, inshallah ta poshtrojnë grun atje Mbarove për një lojtare si Brikena. Ja, s'është lojtare për mua. ja. Kush është? S'është lojtare për Kush mua. është? Ja, kam ndjenë për këtë gocë. Nesër pas nesër po mund të bëhet gruaja ime. Po, kush është Mateo për ty? A është burri jot? Se si kthe A është i përgjigje. dashuri jot? A çfarë është? Apo është thjesht një lojtar? Kaq. Merr letë Mateo për me fol. E kush është Mateo për ty që të marrë leje unë ke Mateo kur ti je Brikena? Krejt e din që unë e Mateo jena tu njoft, jena pëlqen për njëri tjetri, kush është ai me thon a është burri jot Mateo? Pse thu ti? O, frika Ta poshtroj grun. O frika cak. Ah, bravo. O frika cak i vogël. Bravo, vazhdo. O frika. Vazhdo Brikena se po bie akoma në gropë. Kur t'jesh jashtë, do ta sjell aty ku ke ato çunat e tu që ke bë bast, edhe thuja në sy. Në këto lloj gjëra nuk ka llafe, ajo pff, direkte i bie.